Ndërkaj, gjatitës së sot me një tjetër portugez i dyshuar për vrasjen e Ardiani Kulajt në Shëngjin pra në datën 19 prill, pretendon se imazhi i tij është keq përdorur nga mediat në Shqipëri dhe se ai nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen në fjalë. Kështu në profilin e tij në TikTok, një tjetër shtetas po me këtë emër, Ruben Sarajva, ka publikuar disa video nga Greqia, është personi që shihni në këto momente në ekran, shtet ky ku dyshohet se është larguar pas ngjarjes dhe pretendon se nuk ka asnjë lidhje me vrasjen e biznesmenit Lezhian. Policia e shtetit pretendon se ka pamje me video të shtetasit portugez në një makinë me porositësin e dyshuar të vrasjes Edmond Haxhia në një mjet tip golf, por nga video të në profilin në TikTok të portugezit shihet se ai është një person shumë i dhënë pas motorave, mjet me të cilën u krye dhe vrasja e Nikulajt në Lezhë. Kujtojmë që motori që u përdor në krim u gjet dje nga policia i fshehur pranë banesës Haxhis. Pra vrasja biznesmeni Lezhian dyshohet se është kryer për gjakmarrje pas përplasjeve të vazhdueshme të familjes së tij me fisin Lekstakaj. Por gjithsesi, fotoja që ka qarkulluar edhe kjo gjatë ditës së sotme dhe ky quhet Ruben Sarajva, është portugez, por ai ka mohuar të jetë pjesë e historisë për folur në Shqipëri që ai tjetë ekzekutori vrasjes Ardian në Nikulajt. Pra, është një tjetër shtetas me të njëjtin emër dhe mbiemër. Gjithsesi, ajo fotoja e vërtet është publikuar dhe është fotoja që pam pak më herët. Një tjetër shtetas portugez është pikërisht ku që po shihni në këto momente në ekran.